Shkollat kanë më pak nxënës dhe këtë tregon edhe rezultati i cens 2023. Të dhënat e bëra publike kanë zbuluar se numri individëve plus 6 vjeç që ndjekin arsimin pra universitar është 317.000 e 213 nxënës. Ndërsa në të njëjtin vit shkollor, për vitin 2023-2024, instat referuar Ministrisë së Arsimit raportoi se arsimin para universitar plus 6 vjeç e ndishnin 349.827 nxënës. Numri I nxënësve që ndjekin arsimin nga klasa e parë deri në përfundim të shkollës së mesme ishte rreth 27.000 nxënës më pak ose 9.3% më ulët se sa shifra zyrtare që është referuar në fillim të vitit akademik. Të dhënat e cens 2023 kanë treguar rënje drastike të numrit të nxënësve në shkolla. Për shembull, instat referohet se në vitin akademik 2023-2024 ndishnin arsimin 9 vjeçar mbi 258.000 nxënës, ndërsa sipas cens 2023 kënive Lërsimor ndishe nga 231.000 nxënës. Gjithashtu Nxenes referoi se në momentin kur u krye anketa, vetëm 86.000 persona ishin duke ndjekur arsimin e mesëm, ndërsa sipas të dhënave zyrtare në vitin akademik 2023-2024 ishin regjistruar në arsimin e mesëm 91.000 nxënës ose rreth 5.000 më pak se sa të dhënat zyrtare të regjistrimit. Të dhënat e Nxenes tregojnë se arsimi bazë ose po përballet me braktisje të studimeve ose Ministria e Arsimit ka raportuar të dhënat të fryra për numrin e fëmijëve të regjistruar. Ndryshe nga censet e kaluara, Instat ende nuk ka publikuar popullsinë që banon në zonat rurale me të dhënat e cens 2023, por realiteti tregon se në qindra shkolla në zonat rurale të vendit kanë më pak mësues dhe nxënës. Numri I nxënësve në shkolla ka psuar rënje të shpejtë në dekadat e fundit, si rrjedhi e migracionit të lartë dhe rënjes së lindjeve, por numri I mësuesve nuk ka ndjekur të njëjtin ritëm. Përmirësimi I raportit nxënës mësues nuk ka ndikuar në përmirësimin e aftësive të nxënësve. Reformat në arsim vitet e fundit nuk I shërbyen përmirësimit të cilësisë, referuar në rezultatet e testit global të njohurive të 15 vjeçarëve, PISA 2022, ku Shqipëria pa rënjen më të madhe të rezultateve në krahasim me testin e vitit 2018. Në vitin shkollor 2023-2024, numri I mësuesve në arsimin 9 vjeçar është 24.109, ndër të cilët 78% janë gra. Raporti I nxënës për një mësues në arsimin fillor publik është 15.1, edhe në atë privat 15.2. Ndërsa në ciklin e lartë të arsimit 9 vjeçar, raporti I nxënës për një mësues në arsimin publik është 7.9 dhe në atë privat 8.0. Numri I mësuesve në arsimin e lartë është 8.307, prej të cilve 69.6% janë gra. Raporti I nxënës mësues në arsimin e mesëm është 11.5 në arsimin publik dhe 9.1 në atë privat.